Si pas një raporti nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, në 50 vitet e fundit më shumë se 2 milion njerëz kanë vdekur nga fatkesit natyrore të shkaktuara nga ndryshimet klimatike. Detajet në sjell Greta nga Kubi. Esmeralda, ky raport tregon që janë mbi 2 milion njerëz të cilët kanë humbur jetën për shkak të këtyre fatkeqësive të cilat janë përmbytje vala e nxehtësisë, por njëkohësisht edhe stuhi të ndodhura gjatë 50 viteve të fundit. Pjesa më e madhe e viktimave, rreth 91% e tyre janë nga vendet në zhvillim dhe sipas klasifikimit të bërë nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, këto janë vendet të cilat i përkasin kryesisht vendeve të Afrikës, por njëkohësisht disa vende të Azisë dhe Amerikës së Jugut. Gjithashtu ka pasur edhe humbje të mëdha ekonomike, numërohen 3.64 trilion dollar të humbura për shkak të këtyre fatkeqësive natyrore. Studimi ka analizuar rreth 11.000 fatkeqësi gjatë periudhës 1979 deri në vitin 2019 dhe sikurse shihet nga kjo tabelë, dy nga fatkeqësitë natyrore më të rëndësishme, të cilat në fakt kanë shkaktuar një humbje të mëdha njerëzore, është ajo e vitit 1983, e cila ka ndodhur në Etiopi, thatësira pra vale e nxehtësisë, e cila ka shkaktuar 300.000 vdekje, e ndjekur nga po ashtu një stuhi e vitit 1970 e ndodhur në Bangladesh, e cila ka shkaktuar po ashtu rreth 300.000 vdekje.